كتب السماء إلى البشر، ما الشمس من نور النبوة، ما القمر، فقفوا على آثارهم وزنوا بها أعمالكم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه الشرفاء، وبعد. Falem dhe rrimë dhe kërën Allahu Gjellë Gjellë, hujë cila me gatëj me të mirët e ti, salatët, selamë, qofshin, bi pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, familën e ti, shokët e ti dhe gjithë musliman, që pasonë në zimën e tyre të ditë në gjikimit, Allahumma, amin. Vazhdojmë me këtë cikl të gjeratave të shkurtra për të pasqyru fotografinë e laicizmit dhe ajo me të cilën janë sprovu muslimant anë mban botës. Në gjeratën e fundit, apo në këshillën e fundit, përmendëm se sekularizmin e kanë dhënë në dy kategori, sekularizmi komunist ekstrem i cili në çdo mënyrë, në çdo fotografi e lufton të fenë Allahut subhanahu wa taala dhe jo vetëm fenë Allahut, fenë islame, po gjitha fet. Edhe pastaj sekularizmi liberal demokrat i cili i jep një farë hapësire fejes deri në atë kufi ku feja nuk e cënon ligjin apo nuk e cënon fenë e demokracisë. Mendëm në shumë ligjërata, da cekim edhe sot, se Allahu Gjele Gjelaluhu thë në Kur'an, inë dina inda Allahi l-Islam, feja e vetme, legjitime, të Allahu është Islami. Pra vetma feja cila pranohet Allahu subhanahu taala dhe është legjitime, në këtë botë dhe në botën tjetër, është feja Islame, është doktrina Islame, është ligji Islam. Dhe na përmendëm se fjala fej e ka disa kuptime, të cilën kanë për të cilat kuptime kanë folë dietarët e muslimanëve. Një prej kuptimeve të fjalës fe është mëdheb, tjetra është taa, tjetra është dhul, që më thonë shkollë, teori, doktrinë, ligjë, sistem, në basë së cilët njerëzit e jetojnë jetë në tyre. Pra Allah s.w.t. për në thotë neve, doktrina e vetme, shkolla e vetme, teoria e vetme, sistemi vetëm, i cili është legjitim në këtë botë dhe në botën tjetër të Allahu subhanahu wa taala është Islami, është feja Allahu subhanahu wa taala. Dhe nga kjo botë kuptim e kuptojmë se demokracia është fe. Pse? Do ta shohim më poshtë se si dallimet mes Islamit dhe demokracisë. Çka ka në Islam dhe për të njëjtat pika çka thot demokracia apo çka thot sekularizmi, laicizmi, liberal demokrat. Tha Allahu në Kur'an, ja e juhel ledhina amanu dëkhulu fis silmi ka fatem wala të tebi u khutuat i shëjtan, innehu lekum adu mubin. Tha Allahu në Kur'an, o ju që keni besuar, futun në Islam komplet, ka fe, futun në Islam komplet, dhe mos i pasoni hapat e shëjtanit, më të vërtet aj është armiki përbetuar i juve. Pra Allah neve na obligoj, na urdhëroj që na të jemi të dëgjushëm dhe respektushëm, karshi Allah dhe të dëgurit Allah, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në të gjitha sferat, komplet. Nga kjo kuptojmë që na duhet jemi musliman në të gjitha sferat, jo musliman vetëm kër e falim namazin, agjërojmë namazanin, apim zekjatin, shkojmë në haqë, apo në disa prej urdhrave të Allahu subhanahu wa ta'ala. Për shkak se, në qoftë se na veprojmë kështu, pra jemi musliman vetëm në disa sfera, edhe sfera tjera të jetës vazhdojmë qysh dëshirojmë na, atëherë na përgjasojmë me pasuesit e librit, që tha Allahu subhanahu wa taala, tu minu në biba adil kitabi vë tek furu në biba, a do të besoni diçka prej librit e diçka do të mohoni, pra a do të besoni vetëm në namazin, a do të besoni Allahu subhanahu wa taala dhe të realizoni fejnë Allahut vetëm në realizimin e namazit, agjërimin e Ramazanit, dhanën e zekatit, shkuarën në haqë, edhe disa prej urdhave të Allahu subhanahu wa taala, edhe të tjerat nuk do të dëgjoni, dhe sferat tjera të jetës do t'i bëni qysh dëshironi vetë, do t'jeni kështu, apo do t'jeni nga grupi i parë që urdhoi Allahu dhe tha, futini në Islam komplet. Pra, merreni doktrinën islame, merreni sistemin islam, dhe praktikojeni komplet, dhe praktikojeni komplet. Tash neve na ngjelet të zgjedhim mes të parës dhe të dytës. Allah na ka obligu të parën, Allah na ka obligu të parën dhe nuk na ka imponu të dytën. Mirë po, tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, veprat që ka të duash, mirë po nese do të shpërblehesh për veprën që ke vepru. Ti si musliman, i cili i ki thonë vetjet musliman, i cili i përkacohet në fenë islame,
i cili përkacote Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, parashtoja vetës një pyetje: a e praktikon islamin në të gjitha sfera, apo islamin e ke vetëm për në xhami? A e praktikon islamin edhe në biznes, apo islamin e ke vetëm muajin Ramazani? A e praktikon islamin edhe në politik, apo islamin e ke vetëm kur e hap zakatin? A e praktikon islamin në raportet bashkëshortore, në raportet shoqërore, në raportet me këshillokun, në të gjitha sfirat e jetës, apo e ke islamin vetëm në disa sfirat e jetës? Në qofë se jenë nga grupi dytë, dije se ti, apo unë, apo kush do kofë prej neve, përgjasojme pasuesit e librit dhe feja jonë, është e mangët ose është komplet e papranuar te Allahu subhanu wa ta'ala. Për shkak se, varësisht asaj çka na braktisim nga islami, ashtu e marim dispozitën. Ka prej veprave nga feja Allahut, nga ligji Allahut, nga sistemi Allahut, të cilat në qofë se ne nuk i veprojmë, dalim nga feja, Allahu na ruaj. Dhe ka prej vepra të cilat na, në qofë se nuk i veprojmë, nuk dalim nga feja, mirë për cënohet, mëngësohet, cungohet feja jonë, nështrimi jonë, dëgjimi jonë, ndaj Allahu dhe ndaj pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. E jo besimtarët, çka dashtën me veprua? Jo besimtarët dashtën me realizu dhe dëshirojnë me realizu dhe ata janë duke realizu më të madhe idejnë e iblisit që t'i bëjnë njerëzit jo fetar. Edhe erdhen këto liberalet e zamanit tonë, të cilët nuk janë jo komplet kundër fesë, ato në esencë janë komplet kundër fesë, mirë po haptazi nuk e paraqesin urrejtjen e tyre ndaj fesë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe japin disa hapsira për realizimin e fesë Allahu subhanahu wa ta'ala me kufi shumë të ngushtë. Me realizimin e fesë Allahu në kufi shumë të ngushta. Namazi, zekati, agjerimi, haxhi, dëshmia la ilaha illallah, vetëm teori edhe praktika tjera nga feja Allahu subhanahu wa ta'ala i kanë burgosur apo i kanë lënë anësh dhe nuk japin hapsir dhe nuk japin hapsir për realizimin atyre urdhrave dhe ndalesave të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe këtë në mënyrë më të mirë ata e kanë realizuar nëpërmjet shkollave, nëpërmjet sistemit shkollor, nëpërmjet ministrive të arsimit, në bazë të planave të shkollave apo teorive që mësohet nëpër shkollat e zamanit tonë, kemi dalë, kanë dalë si gjenerata të shumta, gjenerata të cilat e kanë të mbjellë komunizmin, të urrejtur komplet të fesë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe gjenerata të cilat tash më të vonshme të liberalizmit dhe demokracisë, të cilat kanë tek të cilët kanë mbet feja vetëm për katsin, siç kishte mbet më herët tek krishterët dhe jehudët, tash kanë mbet kjo e njëjtë, fotografia e njëjtë, për fat të keq është e të musliman, ku feja kanë mbet vetëm për katsin dhe nuk ka asgjë nga feja Allahut subhanahu wa ta'ala. Përkatësohet në fejnë Allah subhanu ta'ala, nuk e din as shahadetin ndoshta, nuk e din as namazin me farë, se kur s'ka falë namaz, nuk a gjenë namazanin, nuk e ebë zekatin, nuk shkon haqë, edhe pse ka pasuri, dhe shumë urdhra tjera nga Allah subhanu ta'ala nuk i vepron, e shumë prej ndalesave a i shken, me gjithat përkatësohet në islam dhe i thot vetit musliman. Ta shneve në ngellet, t'ja bëjmë një pytje vetës tonë, dëshirojmë t'je i musliman që shka thonë Allahu, apo dëshirojmë t'je i musliman që shka thonë perendimi. Do të shpotojmë të Allahu vetëm në qofë se bahemi musliman, që shka thënë Allahu. Do të jemi të zhgënjyre në këtë botë, që shpo zhgënjihemi në gjdo 4 vite me cikle zjedhore, do të zhgënjihemi në për diqëmëri në jetën tonë, në qofë se zgjedhim të dytën, pra të jemi musliman, në thojzë dhe po thamë, tradicional dhe jo musliman, tradicional me traditën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por shkak se tradita islami tradicional i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sot quhet ekstremizëm. Islami tradicional i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sot quhet terrorizëm. Islami tradicional i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sot quhet papërmeturi, sot quhet ignorant, sot quhet me etiketime të ndryshme. Mirpo, ne dëshirojmë vet dhe të tjerët të thrasim në islamin tradicional të cilën ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e pejgamberit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo kënd na e kuptojmë që demokracia është fe, të cilën njerëzit e adhurojnë. E adhurimi i saj është dëgjimi dhe respektimi i asaj që kërkon demokracia dhe ligjet e demokracisë dhe vendosjet e demokracisë edhe kështu me radhë. Pra, në këtë ligjërat të shkurtër e dhan vetëm fotografinë e asaj se demokracia është fe, pos fejsë Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk është vetëm një teori e cila përshpëritit në përgjuhët tona, po është një teori e cila praktikën e saj e realizon
shteti, kudo qoftë ai shtet i cili është shtet demokratik, është doktrinë e cila është e realizueshme mbi kokat e njerëzve, dashën apo nuk dashën. Kurse neve Allahu xhalla xjalaluhu na ka obliguar ta realizojmë, ta dëgjojmë, ti nënshtruhemi doktrinës islame, teorisë islame, shkollës islame, sistemit islam, profesë Allahu subhanahu wa taala, ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Në vazhdim do të përmendim legjëratat e ardhshme, dallimin mes islamit dhe demokracisë, se çka thot islami dhe çka është demokracia. Do ta shohim edhe më qartë se demokracia është fe pos fejës Allah, subhanu tala, e cila adhurohet nga ana e njerëzve, dhe nësi musliman, jemi të obligum që të distancojmë për kësaj feje, të bëjmë kufër në këtë fej, të distancojmë për kësaj feje, dhe për adhuruesve të kësaj feje, edhe të adhurojmë vetëm Allah, subhanu wa tala, dhe të pasojmë vetëm Muhammedin, sallallahu aleyhi wa sallam, wa subhanu këllamu bihamdik, shodan la ila ila and, astaghfiruka wa atubu ilaik.